Hello, nga dita e, o, sa shtrem dësh kamera. Nga dita tjetër këtu në Tajland. Po bëhemi gati, koha sot është skandal për sëri, bje shumë shi. Duket ka pushuar, por ka rënë shumë shi në gjes. Dhe po bëhemi gati të shkojmë të parku i tigrave dhe të Buda, si qëhet? Ai Buda i madh që është të barë. Yes, you can clean now. Thank you. Po shkojmë të poshtë. Duhet të liroja dhe do mos do më të pastrojnë të në. Kur e kam rënë shumë rreku, se që do pastrojnë nuk të di. Se dhe ka një mundi dhe dhe unë të lëri. Hello. Si jeni bërë gati? Qa gati? Do të shkrujtë së nëse përgjigje. Nuk me shohet, këto flejnë, ako... Seriozisht? Unë erdha këtu të dhoma e Janit dhe të Agjelo. Agjelo, fike muzikën, të lutem. Vajta të dhoma e Elit dhe të dhoma Joannës flinje, ishin shtrirë. Vajta të Agathia Nardi, shikonin video, nuk ishin bërë gati fare. Vite këta, hajtë të janë djemë këta për të shikon të bërë gati. Zë, Dezi, Lami, shikonin. Edhe nuk janë përpushime këta, jo, këta nuk janë përpushime. Më thënë që mos jem unë që ti organizoj, ose ti zjoj në mëgjes, unë duhet ti zjoj që të vinë për mëgjes, të hanë, se gjithë flenë. Unë duhet ti them të ben gati. Nuk di këta shumë për para, se s'jemi dhe pak, jemi nëndë veta. Pra asë njeri nuk ishte gati. Unë jam quar, kam reguluar dhomën, jam bërë gati, kam bërë reels për Instagramin, për bashkëpunimet. Dhe këta më carojnë mua nuk është asë njeri gati. Si kur do vjen prapë këtu. Okej, okay, koha është e keqe, por qa? Duhet të rishë brenda. Duhet të rishë brenda. Gjise si duhet të bëjmë diçka. Të gjejmë diçka për të berë. Flokët e mje janë skandal se keta me flokët e lagur atje. Kyri e ako ma shtrirë, ako ma së shberë gati. Mirë, Agjele, mirë, do iki, unë do ju le gjithë, unë do me dorin do iki. Po ju kam ku ta shkojmë. Ikim. Hajde ikim. Po, merre. Sa po mbyllëm ekskursionet për ditët në vazhdim. Tani koha se si do jetë një zot e di po. Hajde. Të shohim. Do shijojmë gjithsesi edhe me shi. Ne tani po shkojmë te tigrat, shikojmë tigrat dhe që atje pasaj do shikojmë edhe Budën e Madh të Bardhin, se është afër. Eleni, përshëndetje. Nuk ju tham se që bërëm dijen, se gjithë gjithë kohës kishtë edhe muzikë. Vajtëm si fillim të pjesa atje shetitoria që ishte afër hotelit tonë, se ne jemi në Patong tani. Atje ku jemi afër hotelit, vajtëm që bërëm një gjiro. Agjelo gati në zori zorët, se së duron të do të fare nga era, asë një nga ne nuk duronim. Dhe ishte që thëmë drejtën kushtet skandaloze rrugës, po këshu janë mësuar këta. Do me dhenë, pjesa këtej, nata me ditën me pjesën që shkuam pasaj për të ngrenë. Dhe nuk në mbush i syrin asë njëre, së rranë që t'ulemi këtu, sidomos kur bashat të gjenë që kam fobi unë. Atje miku truri fare, nuk e pash në Bali që kisha frikë dhe shkoj e shikoj këtu, pash një bubajk shumë të madhe, më të madhe sa e së kisha parë në njerë, o zot i madhe, si e kam bajt vetën dhe nuk kam quar gjithë dy një në kemp tje, më dridheshin kempët kur e pash. Dhe normal pasaj që me si prisja, shikoja vetëm poshtë, vetëm rrugën, deri sa u këthyën vajtë të murë makinën, dhe vajtëm pasaj për të ngrenë, ati ku vajtëm dhe partije, super ushim. Për këtu thonë që është shumë lirë. Lirë mund të jenë ushqime tradicionale, vërtet janë shumë lirë, por duke qenë se asnjë nga ne nuk na pëlqen kuzhina asiatike, përveç sushit asnjë gjë tjetër nuk ham. Kanë atë aromën që se durojmë do të fare, kështu që nuk e preferojmë këtë kuzhinë. Dhe vajtëm hengrëm gjëra që jemi mësuar ne, kuzhinë italiane, pizza, burger, makarona frutadeti, gjera këshu, salata Cezar, këto do me thënë që jemi mësuar të hamë. Unë e kam provuar
ne donin që e provuam në Bali, të hanim këto gjëra dhe nuk na pëlqenin fare, kështu që nuk e guxojmë përsëri. Pastaj vajtëm u kënaqëm me ushqim aty ku vajtëm. Morëm edhe në supermarket ca fruta, supermarketi super i mirë atje. Natën me ditën me këtë 7-Eleven që marrim neve mochi dhe gjëra kështu. Kaq tani, vazhdojmë ditën sot me shi, sot gjithë dita duhet shi me sapam. Do shkojmë një herë te Tigri, pasaj te Buda i Madh. Dhe nesër mbyllëm ekskursionin për tek James Bond Island. Do edhe do shohim disa ishuj atje. Dhe te Pipi do shkojmë të diellën sepse na tha është koha pak më e mirë, kështu që do shkojmë diellën. Po, po. Mami në brosta. Mami në brosta. Mami është mbrapa Eleni, jo para. Ku do shkojmë ne tani Eleni? Të shkëm të tigri. Jona Çapeti? Ishte një person edhe mbante miun në dorë dhe të regonde këshu e kështë për të shitur, si një punë barangi ishte ajo. Bokiti! Dhe të regonde që të shesim miun për ngorë. Po e kishin të freskët me qketi. Freskët. Kënaqesh, shi e fantastik. Vetëm kështu kishte atje mbrapa, ku ki peti, të varur ku do të pjekur. Po. Atje mbrapa ku bërën xhiro, nuk e pat. Por kishu sa. Po. Ashtu kishte. Edhe njëri e mori kjeras në qes. Seriozisht? Ne, dje e pa me mamin. Au. Unë prandaj shikoja vetëm poshtë, nuk shikoja vërtet. Edhe që pe poshtë pe. Po, atë ja. Po. Ata të mirën. Po si ka mundësi e gjithën poshtën edhe si këshin marrë ata të skuqnin, bubajken? Ka ikur, e ka ikur, se ka më parë. E da bodik i së hjeri. Don, ti mund të haje e këshu? Mi? Jo, moj vajstë. Afta pjerë? Don, si kur të jep një 1.000 euro në dore, provoj e mi? Jo, a. Pari, gjallën po. Po 10.000. Po edhe 100.000 të mja përsh. Nuk e a, e? Po që? 100 që këshu me ta për qeku, 100.000 euro. I këm përlesh, pasaj tak, direkt. Po jo, more, se nuk i shkon sa jetojnë këta. Po u jetojnë shumë këta. Ke pa në i plak deri të shumë. A të që ta shumë në një qekë shu 100.000 euro nuk e provon ti. Po pra, edhe mio ati në gjitër. Ska që provoj e ti se e marrë unë 100. Jo, unë milionat mi apësh nuk e... Vetëm... Sa me nga dhëmë të bejë? E ti po të edhe? Se erdhën akoma ata? A, që i darusha atje. Erdhëm. A u kemi duk si ti gërë me qëtë. Do marim në një arosh këto? Këtë e kishë në kërë ishë në kërë. Këtë vogër, e ke pas në i fejnë e i cëmë. Rëzikshën se... Ushi sa është rava, hajtë një në rrath. Sa po paguam bileta? Hagele! Kam një pëse? Nine. Po ngellën pa foto këta. Ja, po të hagele. Ua, shi sa i bukur e! Ky është i madhi që do shkojmë ne. Këtu është loz me tigrat, a? Play with. Qa ke, mor, shikje. Po presim në radh, se do bëj një ragafia me Joanën dhe Elenin të veshdit. Ne kemi zgjedhur të mbëjmë, por uroj mos të bëhemi pishmaj. Do një s'ke frikë. Ishin shumë të mbëj ata që kemi zgjedhur. Shumë të mbëj. Ky është i vogël. Ç'a bëri tigri atje Jani? Po, mbase janë ngacmuan ata. Jo, mos e ngacmuan. Jo, po atje kur bëri foto që ishin rrallë. Po prandaj than jo flash, se ndoshta e kanë bërë foto me flash. Jo, jo, se bërën me flash. Edhe than që bërën me flash. E bërën një kështu pra, e shkëmbi tigri. I vogël apo i madh? I madh. O bobo, ne... E, po shëshu që ishin një ka se gjithë të andë. Po ju vede si jemi të kjo mandin. Qa o boni? Së di. E li ke frikë? Jo. Ja. Ka me më të vejti lo dhe, që ka moratë më të bërë, që jemi të bërë më të bërë. Bebe, po, ishin shumë të shtrejnë të ata. Po. Dhe pasaj që ta në kjenë të Tajlandian të të ratë lira? Qa moj, kemi paguar qimet e kokës. Po.
Këtu ishte 27 euro personi, 27 e gjysë, diçka e tillë. Po i bën gjithë për se po thuleshe. Po, vërsum të këta që i dollën. Ja, i bërë gjithë për të njështë. Më duket se paguaj për të humbur jetën më këtu. Më ju më paguaj të bilet që të më dërgoni në... Parajs. Parajs. Një herë e mirë. Me shumë... Me shumë këshu, ja. Me qëtësi, o. Dërgesa më e qëtë. O Jani afro pa ko Jani? Eh, bravo. O kjo fjeti? He's sleeping. Lazy. Like me. Me like lazy. You. Hey, her. No me, her. And after, her, okay? Yo, ripak. Uja me Bruna? Do afroni pak, moj afroni. Bravo, afroni. Eleni, bravo Eleni, bravo, bravo Eleni. Ta këtu të dy po zgjidhen. Që paru vërsul njëri tjetrit. Jani e bërë pikë të dëzat. Do shkojmë të kikë të tani i neve. Dëzull! Dëzull! Ullë po fërë të dëzull. Opa, opa la la. San chai yen ke are. Be foto mo. Ai mari, jaro bibi. Apro pa, bobo. Ti do ene ani. Oi li te lione tora. Okay, look the benje. Look. Ben e peo. Ta god. Ati e se se nu do. Ja ja ve ha hun bon na. Mbaruam me fotot, ulëm dhe kafja këtu, morëm ne frozen, shu, frozen juice, smoothie. Që ke marë? Mango, si kjetë. Mango, edhe a kilo mango, unë frutasioni. A kokos? Sa të shkon Eli? Erdhëm te Buda i Madh dhe na veshëm këto. Ja, ky është Buda. Ky është Buda. Duhet të ngjisim gjitha shkallët, të shkojmë deri lart. Djem të kanik
të parët, nuk na pritën. Ja ku është turisti, Jani. Tërë ata. Të ndjekin majmunat të donë. Oh, Jani është ngarkuar me kapelen time, me çantën time. Faleminderit. Hajde të shkojmë më imun. Ku janë më? Qënë ka gjithë fisi do t'jo. Ua, sa shumë ka. Ua, sa shumë ka. Shpo se më stahin. Ria, gjele, ria, gjele, se kur të sulet pasaj. Ua, sa ka atje, shi sa ka. Zori vasti kani ka. Deri te 32-shit duhet të hidhni kështu të shkonqura sa të doni. Është për fat dhe për fat të mirë, domethënë. Ja ne hajde. Po ja shi elefantët këtu tani? Elefantët palet, ne po guam qimet e kokës. Zombi, këta nuk kanë njerëz që elefanti po të rrau. Po si do të rraj elefantin? Si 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 si. Do duket se shikon elefantët palet këtu. Palet. Marë, më s'pa shumë. Kërë që është me qime këmi shkrejtë. Nuk ishte ashtu ajë. One. E mori këtë dhja. Kërë se tani? Titi ka shiko di që të shikon. Ik pak janë i që atë. Kërë se tani? Kërë se tani? Që që maje që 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 që? Mosë parle alo ajë. Atë të pulësi. Mosë parle alo ajë. Që që? Oooo! Dire një foto! Vele! Can I? No, no, no. How do you handle this? How do you handle? You handle this? Ah, mo jepja dorës, vendje. Jepja. Si e ka unë dorë? Si krinë e parë. Gjëmë lëmë, do bërë. Do të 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 Ja, kjo dyshja fantastike, do bëjnë në gjiro me elefant. Yes. Ha, mo Jani! Jo, së të bëndje, jo. Êshtë me i masa dhe që ishim dje? Po ka e madhe për t'kides? U, shisa i ka dhëmët, po... Hypën ata! Po, shisa gjyna, shiko si i kanë lidhë, Joana. E, pra, i kash. Ikën këta, ikën për gjiro. Va, shisa gjyna si i kanë lidhur. Më duke cikur i turturojnë të shkretit. Më thanë typi dhe unë, po që thëmë drejtë, nuk e di pse, mua më dhimë se, më vjen gjyna, më duke cikur turturohen.
kur i lidhe dhe kur ke kur ka njerëz sipër. Se edhe në karrocë me kal kurs kam hyrë, të them drejtën. Po, nim që aty ku vajtëm dje që pa me elefantët, sepse atë na tregonte në internet, kemi paguar për gjithë ne 9 veta 250 euro. Kurse këtu mund të bësh foto pa fund, pa paguar fare. Janë rrugës pra këtu, gabim me që i bëjmë ne, mos i bëni ju. Shqyr që keni mua që ja u them, do me them. Nëse vini në Tajland, në Phuket, si çdo shkoni tek parku i tigrave, edhe që aty është shumë afër dhe Buda, duket dhe nga parku, do ikni nga parku, do shkoni për te Buda. Rrugës duken elefantët, është ky vendi që ndalojnë gjithë. Ja këtu, rrugës duken, edhe pa lek fare mund të bëni foto. Nëse doni të bëni këtë që po bën Jani me Agilon, të hypni është 600 lekë tyre. 1200 euro, 1200 kanë 1200 euro fiks. U gatrova 1200 paguan dje, që janë diku te sa janë 1200 euro, 1200 euro tyre, diku te 30 euro. 1200 diku te 15 euro. Jo redon. Ça thua? 30 euro. Diku te 30 euro. 1200. Diku te 30 euro. Nëse kurse këtu që futesh me elefantin atë të voglin që isha unë dhe Agafia, paguan fare. Thjesht nëse do që ta ushqesh, t'i japësh banane, paguan 100 nga leku tyre, që është diku te 2 euro, 1 euro gjys, diçka e tillë, vetëm aq. Ose nëse nuk do ta ushqesh, nuk paguan fare, thjesht bën foto me elefantët. Ka elefant pa fund dhe këtu, më të vegjël, më të rritur, lloj lloj moshash, se atje kishte vetëm 4-5 më duket, dhe të cilat dyshin të sëmur, një ishte me ilaçe, një ishte i verbër, dhe kaq. Ka dhe këto që kemi qef të bëjmë ne këto motorat në laç. Këto motorat në katër rota, doan si quen këto motorat në katër rota? Motorat, në duma, i bëjmë vetë, si quen. Si quen në nardi këto, me katër rota? Hurune, si quen në Shqip? Hurune, si janë në katër rota. Motor me 4 rota, po, këto kemi që të bëmi, ne do bëmi gjithë vlaç, po e bërëm, po gjithë si... Pse? A shansë të i tjurë për balt të shi me motor... Balt ke gjithmonë këtu, këshu bëhet kjo, këshu shiojët kjo? Po, në përë këshu që të kesh adrenalin... Po, e bëjmë jona. Të zonë në mërë. Shkreti qenë ka tërë laqë. Ku e në tani? O, gjiro me elefant. Vim gjiro me elefant, e? Po. Bje telefonin, bajo mbje. Shko sa bugur. Shko sa bugur. Slodhet kjo elefanti që në mbani. Nuk e di. Edhe këtë kanë rike në madhe. Sa kilë? Ku e di unë? Një kuki me motor. Ne vejmë gjiru me elefanta një, vejmë lartë në malë fare. A i mbrapë kam bajt 3 veta. Koka elefantit. Dhe djetër e? Më futë para, se nga prekin këmët, do nga bjen shapkat. Sa tunë, dhe? Sa bukë, dhe. Shko si duke deti këtu. Shko, unë mos në zbret në poshki. Ja. Jo, të ullet elefantit, si shkojnë një po ullet elefantit. Wow. Shko. Shumë e bukur. Nuk e dija si hipën e elefant, po hipën. Në ali, e dhe pasën. Ne vejmë gjira tani. Tu. Sa bukur, eh? Muh. Shumë e bukur. A tje këthehet? Ku? A tje. Jo, se ka të tjerë njerë, shiko. Nështë ta i ka paguar më shumë, Jani, si kishte edhe tjera qëmime. Kishte 600, kishte 800, kishte 1000. Ne morë me 2-600. Shë i bjenë? 1200.
Po. Shko vinë edhe makinë këtu. Po. Po, po, po. Po. U dënë edhe në fera hi. Po. Po, edhe fera. Kalon për të bërë makinë këtu më mëzë. Ja, ja, ja. O, më se dhe. Qa thua, o. Uff. Ja tani erdhëm në një ndales këtu në ndaloj si të shikojmë pamjen. Shko sa bukur është, shko sa bukur është, po qyteti brenda është pak krom. Ska gjë. Edhe gjellat nuk hajnë fare. Tani s'kemi ç'të bëjmë. Shko sa bukur. Super fare. Super. Oh, këtë. Edhe këtu. U, shiku që është mamuf, jani. Shiko edhe elefant tjetër. Në mamuf. Apo jo, qa edhe elefanti tjetër. Elefant tjetër t'jani. Janë edhe tjetër brapa. Sa i ka bëjnë. Ero, bëjnë. Foto. U këthijem brapa tani. Këthijem brapa. Vishënëve, këta ka pëllë? U, shiko, duket që këtu. U, shiko, si duket. Ku vatin që i parë. A, shko, atit do t'ket majmuna, në mbu shumë e majmuna. Këllë këtu, sigur të mund t'ket se ka shumë banane. Ne. Po. Shumë bukur, e? Ka plesht, atë në duhet. Shko, si e. Mizë ka. Qabat. O, si i ka gërë, si të koka. Godit të koka. Hëna majmuk, të hëllë në elefanti këmë këtë do t'i kam marrë. E se pëtë hëllë dhe në elefanti. Se go ditë në kokë gjumë në? E me rëmë. Po, do në hirë të ndërë. Po, shtë. Këllë halau. Qanë të? Shok të këti. O, kinezë. Se ko ka thodhe këtu, saka. Këtu i vëjmë. Këtu i vëjmë majmunat. Se mos të ndenë në i majmun, të anë i këtu. Të këtehën. Ja. Po shoj që ju? Po. Majmun. Majmun. Dere sa të i këki? Ja fu si pak gjumë. Ja fu si pak gjumët. E gjumë. U, banajhen? Jo. Oh, tani ne nuk bërtasim, se kjo, trëmbet kjo, elefanti. Prandaj ne nuk bërtasim ne tani. Nuk bërtasim. Dhe po trëm elefanti, ikëm. Ikëm. Pasaj në hodhë në qeshë. Ashtu, apo shiko sa lartë jevi. Si sa dha një elefant këshu të vogër. Po në dha një elefant 70 gjithë. Po. Jani thot, ju thashun që e tërturojnë. Qaj beri mo Jani, Jana thuaj pak. O Jani, qaj beri? Nuk e ke, e ke të treguar atë? Je berë me latës këtu. Dhe di që të ka. Këtë asin gjithet si shpesh. Ka gjëna... Ik një andë ta. Që ta eqi me ka. Ma ofrua të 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 të. E ka bezi. Që, jana të dy janë. Afrua me ati afrua. Bab, ta mori mami. Qalo, kona bebi. Udo ta qëj mami na ime. Wow. E të rëjke, kaj. E kërkon. Baj këtë. To. Be. Po ti lejë jam në zë. 1 2 3 Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Jeni ja, ju çe dorë. Çe bëm kështu. Le të bën, ne sa sa ndo. Ne, sa, po. Ne po çoba çoba çoba. Jeni. 1 2 3. Leo, mos ta ti sot. Don. Don. Ja të qasë marri. Leri. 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 One, two. Leri. Leri. Top. Oh. Leri. This is a good one. This is a good one. This is a good one. Yes, sir. E ka qërë të apuzi laraj. Is it a girl or a boy? Girl. Qënka bajs, qënka bajs. What the fuck is that? Këtë është një mirë të pëdes. Në trejt veshin e geni. Hamo agile. Ne tani po shkojmë, ku po shkojmë Eleni tani? Ku po shkojmë moj? Arrove. Arrove. Po shkojmë tek Louis Vuitton. Se do blej Eleni, tha. Qa do blesh ti Eleni atje? Ta. Sandale. Sandale, he? Qa tjetër? Gje. Qa, fustan? Fustan. Do blesh fustan ti te Louis Vuitton? Ja do Jani. Për Jani? Po është për vajza fustani, moj Eleni, qa thua? O Jani. Ti blejmë fustan Jani. Ne. Do na vras. Ta marri vesh Jani që a thejti? Zëza ti ku do vesh, po e marri vesh. Feli me kroma, ka të rëllë me kroma. Mua më ka marru rria shumë. Eli në zuri gjumi, besu edhe Johan, gati edhe Johana. Janis... Po edhe mua më ka marru rria. Ka marru rria, do më kishte zënë gjumi, se po më vinte një gjumë tani këtu në makinë, po vetëm nga zorët që po ankoja nuk fedo. Bezi! O Jani sa pari kroma për të kali? E bebe të më arësi për të kali. Sandale? Ojli, ti, ojli ni. Po, e di që këta njërzit të ty nuk të kuptojnë se ti fletë greqisht. Fol shqip. Ose anglisht. Sandale, he? Sandale me kroma. E po së kuptojnë, me ngjyrë? Portokalli. Portokalli. Ola të bada portokalli. Sa i bukur kë lokali. Më duket se humbëm. Ne treja për sëri humbëm. Në, ne, prap. Aldeka. Me në adi shkurim të ek. Kem parë në jashtë. Nuk jam këshu. Sëri shi, për sëri, po kjo është shi. Jo, ai që kemi parë dërë tani. Shie, ere.